Unë jam Anisa Baloku, jam 15 vjeqar dhe mire me pëndore që 3 vite. Qysh kam qene vogel, jo marë gjithnja me pundore, me vizatime, bashkë edhe me nanen, edhe tashti që mirem edhe me pundore, i bashkujem dyat idejat, me ngjyra, dizajnet, format edhe kryojmë diçka shumë të mirë zbashku. Gjithashtu edhe kur kam qene vogel, kum pas shumë dëshirë me kryu edhe fustana, robat ndryshme, që edhe për shembull kur i punoj edhe këto bracelets, kom dëshirë dhe kur japi dikujna më kohën diçka që e kom punuone dhe gjithë një ju ka pëlqy gjithve. Dije që gjatë kohës karantines gjithë jemi kohën mbyllë edhe s'kemi pas shumë aktivitete më marë. Edhe gjatë asaj kohë edhe në për TikTok, YouTube i kom pa dhe këto që i kam punu, disa të thjeshta, pastaj më ka pëlqyer shumë si ide, i kom ble disa gjana shumë të vogla, edhe kam fillu me i punu, pastaj i kom punu ma sporti vetëm për veti, për familje, edhe kur ka pas dikush ndo një ras ditindje ose fanfeste, ju kam dërgu një, edhe nuk e kam besu që une jam të i punu. Pastaj, basi që i kam po punimet e mija, më kanë inkuraju me hapë edhe faqen, Bracelets Addiction, që kam tash që një vit e gjysë, edhe ka pas shikueshmëri shumë të madhe nga gjithë, sepse ju kam pëlqy punimet e mija. Procesi punës është shumë relaksus, është shumë diçka që mundesh më fokusun të edhe për disa orë me hup mendjen aty, me kriju diçka të bukur, me ngjyra, me dizajne, me forma shumë të bukura që mundesh edhe mu inspiru prej ndonjë gjëje tjetër. Varet tashti, për shembull, një thjesht mundet me marrë diku 4 orë. Varet tash edhe prej detajeve, pejnave, sepse për shembull ka dhe që merr diku 12 orë, një ditë edhe me javë. Varet krejpi detajeve, elementeve të veçanta edhe sa pejna përdoren. Për një shumë të mund të më përdorë deri në 10. Mas shumë ti që i kom përdorë kanë qenë 52, që ka qenë një mbajtëse për qelësa. Tash kam fillu edhe me këto dekorimet për murë që mundemi vendosë edhe në për makina, që është kjo që e këmbu me Billie Eilish, që ka coverin e albumit, që më ka marrë diku 2 ditë për me realizu. Këto shoqni gjithashtu veçohen dhe njerës që jonë për arte, për fushat ndryshme, edhe gjithë shoqe ose shok që kam e din që i punoj këto, edhe gjithëherë kam dëshirë mi po punimet e reja që i kom punu, diçka të re që kom me pru në treg ose në faqe, edhe kom pas shumë përkroje, edhe pi familjes, rrethit, të ngushtë, të gjonë, edhe gjithë një edhe porosit e para që i kom pas pe tëne, diri sa edhe kom pas konsumator dikan që nuk e kom gjoft ose diçka tjetër. Për lokale është pak kjerët me full, se une edhe kom moshën pak të vogel, po besoj që në tarnë kom e hapë diçka që kom i bashku shumë fusha duke përfshi dhe këta, që me kriju edhe diçka më atë mirë se kjo. Këto erë, kërë punoj një, zbuloj diçka të re, ndonjë teknik të re, ndonjë metod të re, model, nuk i dihet, po shumica që i punojnë këtu e kanë teknikën e njëjtë, po gjithë herë unë mundona me vendos diçka të personalizume, diçka që e kom bu vetë, që e kom kriju vetë ose e kom mendu, edhe del diçka më personale, më e personalizume. Shumë kam dëshirë kur klientat më dërgojnë idejat e tyre edhe më lojnë mundur mja u realizu në ndonjë formë.
Edhe për shembull kur kam ndonjë design të ri që nuk e kam punuar më përpara, sepse shumicën e kohës e kam për shembull 2-3 që i procesi non-stop. Edhe kur vjen edhe një e re tona, dyqysh kam edhe motivim për mja punu edhe me shiku qysh del produkti final.